2 Kronikave, kapitulli 30. Pasa Ezekia i dërgoj lëmëtar të Izraelit dhe Judës, dhe shkoj gjithashtu letra Efraimit dhe Manasit, që të vini në shtëpinë e Zotit në Jeruzalem, për të festuar pashkën për nder të Zotit, Perëndisë të Izraelit. Mbreti, paria dhe tërë asambleja në Jeruzalem, vendosën të akremtojnë pashkën në muajnë e dytë. Në të vërtet nuk ishin mundur të akremtoni në kone caktuar, sepse priftërin nuk ishin shqetëruar në numër të mjaftueshëm dhe populli nuk ishte mbledhur në Jeruzalem. Kjo gjë i pëlqeu mbretit dhe tërë asambles. Vendosën kështu të shpallin në tërë Izraelin një njoftim nga Besheba deri në Dan që të vinë në Jeruzalem për të kremtuar pashën për nder të Zotit, Perëndisë të Izraelit, sepse preshën vitesh nuk e kishin kremtuar në mënyrën e paracaktuar. Korrierët, pra, shkuan në gjithë Izraelin dhe në Judën me letrat e mbretit dhe të parisë të tij, duke shpallur sipas urdhrit të mbretit. Bijtë e Izraelit, ktheuni tek Zoti, Perëndia e Abrahamit, i Isakut dhe Izraelit, me qëllim që ai të rikthehet pranë asaj që ju ka mbetur dhe që ka shpëtuar nga duart e mbretërve të Asirisë. Mos jini si etrit tuaj dhe vëllezrit tuaj, që kanë mëkatuar kundër Zotit, Perëndisë të etërve të tyre, i cili për këtë shkak i ka braktisur dhe i ka lënë në pikëllim, siç e shihni. Tani mos e fortësoni zverkun si etrit tuaj, por jepini dorën Zotit, e jani në shenjtërorën e tij që ai ka shenjtëruar për jetë dhe i shërbeni Zotit, Perëndisë tuaj, me qëllim që zjarri i zemërimit të tij të largohet nga ju. Sepse në rast se ktheheni tek Zoti, vëllezrit tuaj dhe bijtë tuaj do të trajtohen me dëmshurinë nga ata që i kanë internuar, dhe do të kthehen në këtë vend, sepse Zoti, Perëndia juaj, është i mëshirshëm dhe zemërmadh, dhe nuk do të aq fytyrën prej jush në rast se ktheheni tek ai. Dhe korrierët kaluan nga një qytet në tjetrin në vendin e Efraimit dhe të Manasit deri në Zabulon, por njerëzit i përqeshnin dhe talleshin me ta. Megjithatë, disa burra nga Asheri, nga Zabuloni dhe nga Manasi u përulën dhe erdhën në Jeruzalem. Por në Judë dora e Perëndisë veproi duke u dhënë atyre një zemër të njëllojt për të kryer urdhrin e mbretit dhe të parisë, sipas fjalës së Zotit. Një turmë e madhe u mblodh në Jeruzalem për të kremtuar festën e të ndormëve gjatë muajit të dytë. Ishte një kuvent shumë i madh. Ngritën dhe zhdukën altaret që ishin në Jeruzalem. Zhdukën gjithashtu të altaret e Temjanit dhe i hodhën në përrojën e Kidronit. Pastaj flijuan Pashkën, ditën e 14 të muajit të dytë. Priftërinë dhe levitët, plot turp, u shenjtëruan dhe ofruan në holokauste në shtëpinë e Zotit. Ata zunë vendet që përkisnin sipas normave të përshkruara nga ligji i Mojsiut, njeriu të Perëndisë. Priftërinë spërkatnin gjakun që merrnin nga duart e levitëve. Duke qenë se shumë njerëz të asambles nuk ishin shenjtëruar, levitët kishin për detyrë të flijonin qengjat e Pashkës për tërë ata që nuk ishin të pastër, për t'ia shenjtëruar Zotit. Në të vërtetë, një pjesë e madhe e popullit, shumë nga Efraimi, nga Manasi, nga Isakari dhe nga Zabuloni, nuk ishin pastruar dhe e hëngrën një lloj Pashkën, duke vepruar ndryshe nga sa ishte shkruar. Por Ezekia u lut për ata, duke thënë: Zoti, që është i mirë, të fal cili ndo që ja ka kushtuar zemrën e tij të kërkoj Perëndinë, Zotin, Perëndinë e entërve të tij, edhe pa pastrimin që kërkon shenjtëroria. Dhe Zoti dëgjoi Ezekian dhe shëroi popullin. Kështu bijtë e Izraelit, që ishin në Jeruzalem, kremtuan festën e të ndormëve 7 ditë me radhë në një atmosferë gëzimi të madh, kurse levitët dhe priftërinë lëvdonin çdo ditë Zotin, duke kënduar me vegla tingëlluese Zotit. Ezekia i foli zemrës të gjithë levitëve, që tregonin njohje të mirë të gjërave të Zotit. Kështu ata hëngrën për 7 ditët e caktuara të festës, duke ofruar flijime falënderimi dhe duke lëvduar Zotin, Perëndinë e etërve të tyre. Pastaj tërë kuvendi vendosi ta kremtoi festën 7 ditë të tjera. Kështu e kremtuan 7 ditë të tjera me gëzim. Në fakt, Ezekia, mbreti i Judës, kishte falur kuvendit 1000 dema të vegjël dhe 7000 dele. Edhe paria i kishte dhuruar kuvendit 1000 dema të vegjël dhe 10000 dele. Dhe një numër i madh priftërinsh ishte shenjtëruar. Tërë asambleja Judës kremtoi festën bashkë me priftërinjt, me levitët, me tërë asamblenë atyre që erdhën nga Izraeli dhe me të huaj që kishin bërritur nga vendi Izraelit ose që banonin në Judë. Kështu pati një gëzim të madh në Jeruzalem. Nga koha e Salomonit, birit të Davidit, mbreti i Izraelit, nuk ishte ndodhur asgjë e tillë në Jeruzalem.
pasaj priftërin të levitu ngritën dhe bekuan popullit. Zëri tyre u dëgjua dhe lutja tyre arriti deri në banesën e shenjtë të Zotit në qiell.